Kryetaria e Hamas Armela Krasniqi ka zhvilluar një vizitë 2 ditore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë kësaj vizite në Washington DC, në të cilën shoqërohej nga sekretarja e përgjithshme e Hamas, Romelda Rapollari, Krasniqi është pritur në Departamentin e Shtetit nga zyrtari për çështjet për Shqipërinë, John Robbins, zyrtari për diplomacinë publike për çështjet e Europës Qendrore, Michael Marble, dhe zyrtari për iniciativat e politikave ndërkombëtare, Evan Lord. Temat e diskutimit në këtë takim kanë qenë transparenca e pronësisë së medias, transpozimi në legjislacionin shqiptar i akteve të rëndësishme europiane dhe iniciativa të tjera ligjore që synojnë rregullimin e mëtejshëm të tregut mediatik. Kryetaria Krasniqi u ka bërë me dije iniciativën e deritanishme të Hamas që synojnë rregullimin e platformave të shpërndarjes së videove, si dhe sfidat që paraqet ky rregullim. Gjithashtu është diskutuar edhe mbi fenomenet negative, si dezinformimi e gjuha e urrejtjes të gjitha format me të cilat ajo shfaqet, mbi integritetin e informacionit dhe çështje të tjera që lidhen me ambientin mediatik në Shqipëri. Gjithashtu gjatë qëndrimit në Washington, Krasniqi mori pjesë edhe në ceremoninë e zgjedhjes së presidentit të ri të The National Press Club, që është edhe organizata më e rëndësishme mediatike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë ceremonisë, Krasniqi u takua me figura të njohura të mediave amerikane.